Qarku i Fierit vjen më njëherë pas Tiranës për numrin më të madh të deputetëve që nxjerr, me plot 16 mandate për në kuvendin e Shqipërisë. Gara në këtë qark është shumë e fortë mes të majtës dhe të djathës, duke patur parasysh edhe rezultatin që Partia Demokratike dhe ajo Socialiste morën në këtë qark 4 vite më parë. Në zgjedhjet e 2009-s, Partia Socialiste arriti një rezultat mjaft të mirë në qarkun e Fierit, duke fituar 9 mandate deputetësh. 6 mandate i mori Partia Demokratike dhe 1 mandat e mori Dritan Prifti, që në atë kohë u zgjodh si deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Partia Socialiste synon që në këtë qark në këto zgjedhje të rikuperoj një mandat deputeti, ndërsa Demokratët shprehen të bindur jo vetëm se do të ruajnë numrin e mandateve të marra në vitin 2009, por do të përmirësojnë edhe më tepër rezultatin e tyre në këtë qark. Lista e kandidatëve të Partisë Demokratike udhëhiqet nga ministri i Transporteve Sokol Eldashi, ndërsa përballë tij është Gramoz Ruçi, i cili kryeson listën shumë emërore të kandidatëve të Partisë Socialiste në këtë qark, dhe që është një figurë e rëndësishme për socialistët, duke garantuar më shumë vota për të majtën. Partia Demokratike ka propozuar në këtë qark shumë emra të rinj, duke lënë jashtë listës së kandidatëve figura të rëndësishme të PD-s në këtë qark, si Fatos Beja apo Ilir Bano, të cilët janë edhe themeluesit e PD-s në këtë zonë, si edhe përfaqësuesit e saj në kuvend gjatë këtyre viteve. Gjithashtu, jashtë listës së kandidatëve të Partisë Demokratike në këtë qark, është lënë edhe ish-ministri i Drejtësisë, deputeti Engelet Ali Beaj, i cili 4 vite më parë i dha shumë vota demokratëve në këtë qark. Ndërkohë, Partia Demokratike ka preferuar që të përfshijë në listën shumë emërore të kandidatëve për deputet kreun e Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi, në zonën e cila konsiderohet e sigurt për demokratët në qarkun e Fierit. Ndërkohë, nga ana tjetër, Partia Socialiste ka zgjedhur të mos përfshijë shumë emra të rinj, por të garojë deputetë që kanë qenë në kuvend së paku në këto 4 vitet e fundit, ndërsa për herë të parë në këtë qark është përfshirë në listat e Partisë Socialiste deputeti Erjon Braçe, një figurë e njohur për vendin, por që përfshihet për herë të parë në listat e deputetëve të Partisë Socialiste për këtë qark, është edhe ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi, figurë e cila i garanton të majtës më shumë vota në zgjedhjet e 23 qershorit. Duke qenë një qark me rëndësi të madhe, e duke u bazuar në numrin e mandatëve të deputetëve që prodhon, Fieri pritet të jetë ndër qarqet më vendimtar në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të qershorit, dhe për këtë arsye forcat politike do të luftojnë fort për çdo vot. Por rezultati përfundimtar është i vështirë të përcaktohet nga PD dhe PS, pasi dihet tashmë se Fieri është një zonë zgjedhore ku ka shumë votues, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Në këtë qark, edhe kjo forcë politike është e bindur se do të marrë një mandat deputeti, duke përzgjedhur si kryesuesin e listës ish-ministrin e Shëndetësisë, nënkryetarin e saj Petrit Vasili. Dihet shumë mirë se në këtë qark LSI ka një numër të konsiderueshëm votuesish, por nga ana tjetër ka një rrezik: kandidimi si pavarur i ish-deputetit Dritan Prifti, i cili në siklën e kësaj partie 4 vite më parë mor një mandat deputeti në këtë zonë zgjedhore. Zoti Prifti, duke qenë një deputet prej disa mandatesh në këtë qark, është i bindur në fitoren e një mandati më 23 qershor, çka mund ta kthejë këtë qark në luhatit të numrit të mandateve për të majtën.